Temi në transmitim të drejt për drejt, zgjedhjet në Rusi korespondojnë me ditën e 753 të luftës në Ukrainë dhe kjo e fundit përfitoj nga rastit të sulmoj me dron disa pjesë të Rusis, përfshirë edhe një qendër votimi në Zaporizhia, rajoni pushtuar së fundmi nga Rusia, ku gjithashtu po votohet dhe vihet re një pjesëmarrje edhe më e madhe se sa në Rusi. Në total, mbi 60% e qytetarëve kanë marrë pjesë në votime deri tani, me radhë të gjata të krijuara dhe me afate ekstreme që po çojnë drejt mbylljes disa pika sikurse në lindje të vendit. E ndërkohë që Putin me siguri po pret shpalljen e rezultatit, ndonse të njohur në vend, u organizua paralelisht edhe një protestë paqësore për Navalin. Evropa ndërkohë po zien pas deklaratës e Emmanuel Macron që duket sikur ka sjellë një përçarje në shtetet evropiane duke cënuar Evropën. Çfarë pritet më pas? E diskutojmë me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Shpend Gashe që na bashkohet në studio. Zoti Gashe, faleminderit që jeni këtu. Faleminderit. Apo e trem Putin botën? Putin po e trem botën, por bota ka kërkuar që trembet nga Putin. Me që garanci? Të tipit që kanë prishur status quo. Kanë shkelur marrëveshjen e Minskut, kanë shkelur marrëveshjen e Minskut. Pra, ka një lloj dy standardcie. Perëndimi i kërkon Rusisë që ti respektojë gjithë konventat dhe gjithë marrëveshjet, ndërkaq që perëndimi është vetë që inicion prishjen e marrëveshjeve. Unë si pedagogi politikës jashtë me shtetëve të bashkuara dhe geopolitikës, jam në real politikë totale, nuk kam pikë emocioni, perëndimi ka një lloj tendence që e kam perandoritë më dha, si që është perandoria amerikane, apo dhe kjo konfederata perandorake, apo e mbretërive të Europës hershme, kanë gjithë drejtën e botës të kenë tendenca ekspansioniste kundrejt vendeve tjera, por kjo nuk do të thotë që se ti e perëndimi edhe po proklamon disa vlera që për mua vlera që shiten sot nga perëndimi janë antivlera për mënyrën konservatore se si ne jemi rritur, nuk do të thotë që duhet të legjitimohesh edhe ti je i miri dhe gjithë tjerët janë të këqij. Ndërkaq nuk mund të flasësh dot për Rusinë si një vend demokratik sepse Rusia nuk ka përqen ndonjëherë vend demokratik, nuk ka qenë ndonjëherë vend demokratik dhe nuk është vend demokratik. Për të vetëm në arsye, sepse është vetë populli që nuk e do demokracinë, ata janë rritur me iden e perandorisë ruse, e carit, bashkimit sovjetik, lavdisë madhe, fuqisë... Të një njeriu që kontrolon gjithë shka. Në nësë Rusi. Mos harrojnë pastaj që në këtë Shqipërinë e vogël edhe mikroskopike që neve kemi, kemi një mbret i cili bën çdo lloj gjëje në kaq 28.700 kilometra katror, ndërkaq që Putinit i duhet të kontrollojë një hapësirë territoriale për 8 zona kohore, ku ndërkaq Vladivostoku, që është në skajin më lindor të Rusisë në kushtisën e Beringut, është më afër me Washingtonin sesa me Moskën. Dhe po të flasësh për demokracinë në një vend si që është aq makro, aq i madh sa është Rusia, nuk mund funksionoj të demokracia. Edhe vetë rusoj e thot që demokracia përhapet në vende me teritorit vogël, me popullësit vogël. Kështu që kjo pretendimi perëndimit pse demokracia nuk po përhapet në Rusi, mua më duket thjesht si një pretekst për të nisur apo për të krijuar atë antiheroin që i duhet për të ngritur këtë glorifikimin e sistemit vetë. Por që duke sulmuar të gjithë, rezultoi në të kundërtën asaj që perëndimi donte, e bëri Vladimir Putin më të njohur në botë, më të mbështetur tek disa që ndoshta nuk e dinin që ekzistonte? Vladimir Putin nuk është një person i cili i shmanget opinionit edhe nuk e njeh njeri, por që absolutisht e kanë ngritur, si thua, opinionin apo mendimin apo diskurin politik dhe vetë trajtën e perandorisë ruse si një fuqi, nga një fuqi rajonale në një fuqi globale. Pra, është Putini, lideri një fuqie globale, që G7 apo G20 nuk e pranonin ta ekspertët e mëdhenj ndërkombëtar që Rusia është gjurgj ekonomik. Rusia nuk ka ushtri, Rusia i ka shitur tanket të gjitha me radhë. Ndërkaq që Rusia ka marrë gjysmën e Ukrainës deri më tash. Një Ukrainë e cila po bën luftë vetëm me armët e perëndimit, se të ishte për armët e Ukrainës, do ishte flamuri rus mund mes të Kievit. Duhet i kujtojmë njerëzve që mbretëria ruse apo vetë themeli i krijimit të perandorisë ruse në vonshme është Kievi, është mbretëria Kievianit. Prandaj ata janë shumë të lidhur 1689 mos gabosha me vitin. Prandaj ata janë aq të lidhur me si thua me atë lloj toke apo me gjithë me popullin në fund fundit. Jo vetëm me popullin, ata janë lidhur me geostrategjin, po edhe me historinë. Pse? Sepse në gjeopolitik
Kievi shikohet jo vetëm si një ikumen, po shikohet edhe si bërtham historike, që do të thotë është i bazë e bërthamës historike Kievi, një gjë që garanton historinë e lavdishme të Rusisë. Dhe kurse si Rusia nuk mund ta humbte. E drejtë, përballë Rusisë ndërkohë është perëndimi, sikurse thatë ju, i cili përpiqet të çojë demokracinë edhe në ato vise ku nuk e duan demokracinë, por deklarata Emmanuel Macron, i cili thotë që misioni ynë është përgatitemi për më të keqen, duket se ka përçar Europën. Shkua. Sepse Amerika këto kohë sikur ka mbetur disi në hije duke u marrë me fushatën e vet. Meqense kam fatin që kemi intervistë tek-tek, nuk jam debat me tjerë se fillojnë pro amerikanët edhe ta e duan shumë Bidenin sesa babën e vet. Ka një histori, Franca me Amerikën ka një histori shumë të hidhur mes njëra tjetrës. Si në luftën e Korez, si në luftën e Vietnamit, e ka nisur njëherë Franca, me këto legatat e veta, me ushtrit e veta, sepse mos harrojmë që ky Franca e revolucionit francez, ta legalite, egalite, fraternite, janë kolonizuesit më të mëdhenj të Afrikës. Do të thonë një shtet kolonizator, i cili ka bërë skllavëri, ka vrarë, ka prerë genocide, po pretendon tani se po bëhet liria e madhe të shpërndajë demokracinë. Domthonë për mua është hipokrizi kolektive, e thëm publikisht, s'kam për ta thënë, nuk kam për të pasur ndonjëherë frikë për ta thënë mendimin tim. Por më pëlqen, edhe pse kam shumë kritika për administratën amerikane, sidomos vitet e fundit që prej 2008-s me ardhen e presidentit më të keq edhe më dobët që ka pasur në historinë e Amerikës, Barack Obama. Më pëlqen që është ajo check and balance Amerika, po do që të mbaj atë fronin e vet, edhe froni vet tani nuk garantohet më nga luftrat që krijon aleatët e vet. Pra kemi Vietnamin, i cili u nis nga Franca në 1950-ën me atë vllazëria e shtetet vllazërore franceze, e më thet Laos, Kambodxha e tjerë e tjerë e më thet tash, dhe Amerika ngeci në 28 vjet, 30 vjet luftë të pa kuptim të Vietnam duke shpërndar demokracinë në një vend i cili nuk e donte demokracinë. Dhe sot e kësaj dite Vietnami është vendi i dytë me GDP-n më të madh në botë pas Singaporit dhe amerikanët që jetojnë në Vietnam e thonë me sarkazm që Vietnami u amerikanizua pas i ikën amerikanët. Pra do të thotë në Vietnam kur ti shkon dhe hap një biznes, gjithë njerëzit gëzojnë bashkë me ty edhe pse ai në botën perëndimore është konkurrenti jot. Të bëjnë ato rritet e veta. Pra ata kanë një lloj kulture konfuciane që ti nuk jash bën dot me një letër bakalli me deklaratën e pavarësisë 1776-s apo me revolucionin francez, sepse në thelb lindorët na shikojnë neve si inferior, sepse qytetërimi, civilizimi lindor, Kina, është shumë herë më i hershëm se sa civilizimi kur europianët ishin barbarë luftonin me Shkopin. Pra, Amerika e ka kuptuar që tani më duhet të jetë zgjedhje racionale. Amerika ka kuptuar që Rusia me të vërtetë është kundërshtar, por i duhet negociojmë ato. Sepse Amerika është racionale dhe e kupton që nuk mund të ketë dot ndikim real në një tokë i sovjetike. Si puna të shkojë Putini dhe të krijojë destabilitet në Kaliforni. Nëpërmjet Meksikës, e cila e ka pasur mbretëria spanjolle në atë kohë, Kalifornin. Pra, e njëjta gjë është. Macroni është irracional. Macroni do me shit është vit elektoral, do me shit sikur është baba i Europës, do me shit sikur është geopolitologu dhe geostrategu më i mirë që ka Europa. Është më skarco, ja? Në më të një lekverdët e kanë degeneruar Francën, momentalisht në vëfrasim... Me gjitha të francezët e votojnë? Shikoj, ka një problem Franca. Franca ka një loj urrejtje kundrejt ekstremeve, sidomos ekstremit djathë. Dhe Macroni është produkt i një, si tu është, i një loj konfederate koalicioni, mi disë të majtës djathës qëndrës liberale, konservatore, apo dhe progresiste, franceze, vetëm për mos të ardhë Marine Le Pen, po të mba një mund vëzidët e kaluara, ka shkuar zonja e nderuar në balotaj. Ka thyrë dyrë balotajën. Do të thotë që ky nuk është zgjedhje, si tu është, me id, me dua. Ky është zgjedhje duhet. Ky është imperativ kategorik, duhet zgjedhim këtë se ky është keqe më e vogël se sa ky tjetri, po jo se francezët e duan. A ka arritur e gjithë bota, kryesisht Evropa në këtë pikë që zgjedhim të keqen më të vogël? Absolutisht po. Absolutisht po. Europa, shikoj, un kam bërë një shkrim kur kam qenë akoma student, 2015-a mos gabofsha, për deficitin demokratik që ka Europa.
Europa ka pas ka bërë një ka, më thënë, nuk i ka nuk ka projektuar për 100 vite të ardhme. I është dashur vetëm mbylli ato plagët e luftës dytë botërore, u krijua një aleancë midis Italisë, Gjermanisë dhe Francës, praktikisht dy vende kundër një vendin luftë botërore, që u nda Franca në Vichy. Bën atë bashkëpunimin ekonomik, ato vllazërit rinore, jo erdhën gjerman, jo erdhën francez, e më thetë tash, dhe ngelen te konfederata. Po konfederata, pasi ti mendon se pas 70 vjetësh do duhet që të marrësh edhe realiteti gjeopolitik të sjellë sfida të ndryshme, ti duhet të jesh kompakt. Ajo që Amerika ka. Amerika ndryshon nga konfederalizmi e ktheun federat. Pse? Sepse ata zotrinë të tia, ata zotrinë të zgjuar të Amerikës, se këta budallën që vinë në Shqipëri apo gjetk, e dinin se çai pret në realitetin gjeopolitik, sepse prandaj quhen burr shtetas, prandaj quhen vizionar. Ka një shprehje në kin. I zgjuar është ai i cili e di që nuk do pushoj kurrë në nënhijen e pemës së mbjellë. Është gjithkohës në lëvizje. Gjithkohës në lëvizje duket se është Vladimir Putin, inteligjenca e Rusisë ka publikuar dje një listë të mercenarëve që kanë shkuar në Ukrainë të luftojnë, mes të cilëve ka edhe shqiptar, si nga këtu edhe nga Kosova, ku 166 mos gabojnë janë gjithashtu të vrarë. Duhet i besojmë në kësaj liste? Për aq kohë sa neve i besojmë listave të Europës, pse mos i besojmë edhe listave të Rusisë? Nëse neve nuk i besojmë as dhënave të perëndimit, siç jam unë, nuk i besoj as listat e Putinit. Për mua Putini nuk është as i lëgjojë më shumë se sa Bideni, dhe për mua nuk ka vektor pozitiv apo negativ. Ata janë dy burr shtetas të cilët luftojnë në ekuilibrin e forcave botërore, se cili do ketë dominancë botërore apo cili do ketë dominancë në një hemisferë. E drejtë. Dhe kjo lëvizje, më fal, propaganda është propagandë, si perëndimore, si lindore. Propagandë ngelet në fund ditës. Ndryshon vetëm si, aktorët, sigur, por si vjet për të ngrënë bukë, si vjet për të luajtur bigjoz, vjet e quhet në fund ditës para ligjit. Megjithatë, nëse referohemi asaj liste, kishte edhe shumë shtete evropiane prej nga ku kishte mercenarë që kishin shkuar. Putin ka paralajmëruar që në rast se këto shtete do angazhohen në luftën në Ukrainë, automatikisht shtetet janë të përfshira në luftë. Nuk kemi parë të realizohet gjë, nëse vetë ka publikuar këtë listë. Shteti më i dëmtuar nga ngrirja apo prishja marrëdhënieve me Rusinë, nuk është as Franca, nuk është as Anglia, nuk është as Polonia, nuk është as Italia, është Gjermania. Pse? Sepse ishte lidhur ekonomikisht shumë fort me Nord Streamin, me gazin natyror, etj. Pra kishte një lloj bashkëpunimi që vjen edhe nga kaluara historike, mbetjet sovjetike që ishin pjesën lindore në Leipzig, në Berlin, etj. Pra, sado që neve themi rënja e murit Berlinit, emocionet mes njerëzve kanë qenë pozitive, sepse kanë bashkërenduar dhe kanë bashkëtuar për një periudhë prej 45 vitesh. Dhe absolutisht e ka pasur biznesmen cilët e kanë të lidhur ekonominë e tyre me ekonominë ruse. Gjermania është ajo që është më racionale, po të shikosh. Deklaratet e Scholzit janë gjithmonë, shikoj, hold your horses, i thot Macronit. Mbaj frerët zotri se nuk je ti që goditesh i pare, por jemi neve që goditemi. Dhe goditën e pare kemi marrë sepse është katërfishuar çmimi i gazit. Pra nga 65 euro, 70 euro që miqtë tanë pagonin për gazin në Gjermani, se shoqërisë Zotit kemi njerëz dhe vemi vetë në Gjermani, tani po pagojnë 4 fish minimumi. Inflacioni është rritur në maksimum. Gjermania po përgatitet ose është para një recesioni ekonomik, nëse nuk është në recesion ekonomik, por pasojat e recesionit nuk ndjen në moment goditjen e traumës. Janë të shtrirë në afat gjatë. Kështu që Gjermania është ajo e cila ka interes që lufta të mbyllet. Megjithatë, Rusia publikoi një audiopërgjim të gjeneralëve gjerman që kërkonin të angazhoheshin më shumë në luftë. A ka interes? Rusia po shet, shikoj tani, se tani e bën Putinin më të mirë se ç'duhet. Jo, nuk po i referohem atyre publikimeve që kemi. Jo, juve, po flas se si dalin nëpër media dhe si çfarë verbi politik i jepet. Putini në fillimin e luftës operacionit special, se ka një absurd në Rusi, i thot, hajde se do vazhdojmë luftën me Ukrainën, po kush përmend që jemi në luftë me Ukrainën, futet në burg, sepse e quajnë operacion special si genocidi që kanë bërë në Çeçeni. Edhe vazhdojnë ta bëjnë Çeçeni dhe askush nga këta perëndimorë të drejtat e shumë vetave, se s'do më përmend në emër se fillojnë në gjykojnë një po LGBT të tash. Para se të drejta LGBT-s apo drejta kafshëve, drejta e kanë drejtën time për të zhveshur, është edhe drejta e humanizmit, që po vdesin ca njerëz andaj, po meqenëse s'kemi interesa në Çeçeni, le të vdesin, çfarrosen se nuk ka problem. Putini
e ka nisur luftën e vet me neonazizmin. Po ta mbash mend, deklaratat e veta grupi Azov neonazist ka dëmtuar rusët. Tani e vetmja herë që Stalini i është drejtuar popullit sovjetik me shok dhe shoqe rus, motra dhe motra dhe vlezë rus është momentin e sulmit Barbarossa. Njëjtën gjë bën vasali vet Putini. Sot i thot ata generalet gjerman, pse? Sepse kap sentimentet e rusëve, të cilët nuk ja falin dot Gjermanisë, 25 milion të vdekur në Stalingrad, në luftën e Stalingradit. Dhe gjithmonë mjafton, është si puna e Amerikës, mjafton që thua shikoj Rusia të vetë konotacione negative, vetëm në Rusi po thua generalet gjerman është më e besueshme. Pse? Sepse këta na e kanë shkelur një herë paktin e mosulmimit në 41-shin. Na erdhi Hitleri, na vrau 25 milion veta. Dhe kjo është vetëm përdorim propagandës. Absolutisht inteligjenca të çdo shteti, edhe kjo inteligjenca e degeneruar që kemi neve, që është inteligjencë pulash për të përgjuar ty dhe mua, dhe nuk bëhet për përgjimin e iranianëve që rrëzojnë sistemet e mthet tash, po merremi unë dhe ti, me kë kemi pirë kafe dhe me kë flem, edhe kjo inteligjenca automatikisht dhe teorikisht punon 24 orë, sepse inteligjenca pra të punësh, spionoje tjetrin, meri informacionet kualifikuara që ti kesh, që të ruesh. Qa ka këtu për të bërë? Normali, qa preti të bëjë generali Gjerman? Ti bjeri si fanoli violinës? Po ty do të mere, sepse ti, Europa është në përleshje me të. NATO është në përleshje me të. Edhe generalit rusë përgjojnë Shqiprinë, edhe Gjermaninë. A nuk në erdhen 4 agentë rusë në bazën e Kuqovës? Kështu thanë që kata tona, pak. Katër, bëdhën, mos temi që edhe ajo zonja, agjente edhe i ka rraur, i ka degeneruar ushtarët tanë. Pra, përgatitje fizike ishte zero. Edhe ka pasur foto, Rusia ka pasur foto më para se të kishe Shqipëria, se ku do bëj baza. Që të bëtë temi për këta? Inteligenca për atë punë, është edhe unë dhe atër punoj në shërbimin inteligencës për kundra zbulimin, edhe unë do kemi informacionet së do dalmën televizor. Pse? Sepse ke informacionet kualifikuar atë cilët duhet të rinë të heshtura, sepse punojt underground. Në ndrogoz. E drejt, sa gjasa ka që ky konflikt të zgjerohet me shtetet të tjera dhe mos mbetet në kuadrin e propagandës që funksionon gjithë në vejtë? Nuk është në të mirën e Europës që kjo të shpërndahet, sepse në qoftë se shpërndahet merë gjithë vëndet e lindjes mesme, cilat do përdorin gjysëm hënën, edhe pas të do e kategorizojnë një luftë të turshme dhe të neverishme mi disë kryqit gjysëm hënës e tjere të luftëra ditë diote që janë bërë të rjedën. Për të përfshirë më shumë njërës në të. Për propagande, për... Por a ka mënyrë për të andaluar? E vetë me mënyrë për të andaluar është bëjt racionale dhe t'i futesh historisë të zbatojt e marveqa e Minskut, të tërhiqen trupat e NATO-s nga Ukrajina, edhe Putinit t'i bëjt presion që t'a shbëja dhe referendumin e Ukrajinës, ose në qovë se bëjt një zgjidhje Kosova do bëhet asociacioni në Kosovë, siç do bëhet asociacioni i komunave ruse në Ukrainë. Dhe edhe njëherë, si njëherë, Lavrovi ka treguar që është Kissingeri i kohëve moderne. Është ndoshta diplomati më i fuqishëm që ka pasur në bota. Sepse është gjeni, është Kasparovi i shahut gjeopolitik. E kemi dëgjuar nga shumë analistë në fakt që flitet për këtë person. Ditja Ulidi është talent, nuk më thonë, jepi Cezarit që është Cezarit. Unë në i kolë lufte totale, absolutishe edhe mua dhe ty du nga duhet marri marmën, edhe pse nuk tim t'i përdorim, dhe t'i marrën dhe pozicionojmë i kranatët, pse interesat e shtetit tonë janë t'lidur me Amerikën. Por kjo nuk do të do vëdhen që ti nuk do t'ja njohë vëshvlerat kundështarit tënë. Dhe sot e kse dite, për momentin, Antoni Blinken në gjanë si një foshnje para Sergej Lavrov. Macroni duke qesharak para Sergej Lavrov. Pse? Sepse Sergej Lavrov është burë shtetas. Është racional, nuk është emocional. Ke parë në herë deklarata të rusëve, shikojë se ne vetë dëshkojmë, do bëjmë këta, do të dërgojmë trupat zero. Ata vazhdojmë bëjmë luft frontale, me tankse, me drone, me bomba. Prishin spitale, vrasin njerës. Operacion special, thot. Po shpëtojmë rusët. Edhe bufi e di që e nuk është e vërtet. Po shikojë si e shesin. Ndërka që këta tanët, vetëm duke shqitur armë në Ukrajinë, vetëm duke fuqizuar biznesmen fuqishëm që nuk i njef as nëna e vetë si emër, shukë se ne do ndimojmë Ukrajinën. Si do të ndimosh Ukrajinën? Më thënë, ti po ndimojnë Ukrajinën t'ja lësh në gojt të ujkut, pra Ukrajina nuk e mbron do të vetë nga Rusia.
shumë të panjohura që ndroni në hije deri dje, na u zbuluan, zoti Gashi, faleminderit.